Po djel. Ej, ju, që sa dit e keni di që i vini qëtu, qka përvoni tash një? Që një dit e keni di që i vini qëtu, qka on kjeta është kling, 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 kling? Hajde, tre, kater. Ua, po s'ka me një atërsi, ka dalë. Ato na e së bishmi jena. Se kanë akordu mirë.